Mes fundit të ditës së 4 dhe fillimit të ditës së 5 të grevës në minierën e Stantërgut, 24 minator grevist morën ndihmë mjekësore. Pas marrjes së ndihmës mjekësore, ata po kthehen sërish për të qëndruar në nëntok në shenjë greve. Kërkesa për shkarkim të kryeshefit të kësaj miniere rezulton ende si e papërmbushur. E arsye e kësaj si pas ushtruesit të detyres të drejtorit të minierës së Stantërgut, Bahri Karaca, është që bordi ka vendosur se duhet më shumë kohë për një vendim të tillë. Kërkesa për dërheqje nuk është përmbush, arsye pse së përmbush, bordi këta ka thonë që ne të ta shqirtojmë këtë kërkes, por duhet me shqirtuar ku janë shkeljet, ku është stagnimet, ku janë qëta tonë. Një situat bojkoti u paraqit këto ditë edhe tek miniera Artanës. Këta si pas drejtorit të kësaj miniere si shenjë solidarizimi me minatorët e Trepqës. Në minierën Artanës nga data 25 tetor e dhere me sët, do bojkotuar puna e të tri ndrimeve, të gjithë minatorët cilët kanë ardhë në punë, fillimisht janë ushqyer në shujt të ngrohtë e minierën Artanës, dhe pastaj janë futur në minierë dhe kanë bojkotuar punën, nuk kanë marrë rolin e punës prej mbishyesa. Për një ditë mos punë në minierën e Trepqës, humbjet llogaritën të kapin vlerën e 40 deri në 50.000 euro.